Kur qysh s'un e gjetëm qatë aplikantin që lypke Jamesi. Këtë falsin e gjetëm, po këtë originalin s'u gjendke kërka. Hiç s'di ku ish mejt. E pa të mboni falsifikat. A me të ndojtën pas shku menja më thirë një shok t'Aipit, a me thonë kishe aj, ka ardhë në ambasadë, me marrë vizën për Gjermani. A dim kishe me qu vakcinën atje. Dhe i patëm thonë, Gjemal, që kjo qaj njëri. Po, Atina i patëm thonë që ki pas me apliku për Gjermani. E kur të vetë Gjemali pse, ti thuj, e, kom pas menu që e kom zbëlu një farë vaksine. Vallaj ma shumë e kena bajt gajlen nëntorit. Ai shasivari, shasivar, po e pat kuptu planin, atë esencën. Po ky hiq, bëj, hiq, hiq, nëntor, bung. O maj shasivari as që i për ngjarë ke marrë ati që u kom rime, e edhe ju thojsha këtyve. Moni se e vren Gjemali që s'u kon që ky. Vallaj ndash beson, ndash bës beson. Ata thojnë, ma mirë me konë gjak me shtatë asmorë se me pas budallë në shtëpi. Më kupton? Dhe me pa mirë me pas armikun e mençëm se nipin budallë. Po të merë në qafë. Kur pat fol Gjemali me të, e pat pa që së gjau puna ati e se pat mshel ambasadën. Une personalisht nuk menoj që Jamesi e kish mshel ambasadën. Ai diqysh non stop nxeje, pe msheli, pe msheli, pe msheli, e që kur se ka mshel. O ma fardita ideja ma pa lidhe e njetë u konë kur na pashti Gjemali me ushtru kështë mos me harru zanatin. Ama online. Edhe ati pse u konë ide pa lidhje. Se e pa dhënë baseja. Basi muti, axha em. Të nderuar zvarranik me dy komë, butak, fise primitive, parazit dhe të mbijetuar të Çernobilit. Përshëndetje. Ka ronë mene ide që ma ka dhonë Basria dhe bashkë më ka pëlqy. Në mënyrë që në këtë kohë të pandemie, ju mos më u ndryshk edhe mos me harru zanatin, kam mendu që ju do të më u taku njëni me tjetrin në videokamera edhe me improvizu skenat sikur se jeni aplikant edhe punëtori ambasadës, në mënyrë që me ushtru apo kupton, mos me harru zanatin. Kështu në këtë mënyrë ju në fund këtë kësaj pune, këtij ushtrimi, do të shkruani nga një raport. Thjesht, unë i marr raportet edhe lexoj, nëse janë raportet identike, atëherë kjo i bjen që keni kopju, edhe unë jav tru si ka një dënim. Po nëse raportet nuk përputhen njëna me tjetrën, edhe veç keni çka rravit aty, unë ja futi apet dënim, ndoshta edhe ju shti me inçizu procesin, edhe marr edhe kshyri videon me po çka keni shkretuar. Shef, më fal. Një s'ka bre çka më fal, s'ki çka me të fal, unë e thash ato çka po ta me thonë, u kry, çka është, ditën e mirë. U kry. U kry pra, qashtu, do me thonë e ki, Basria shkon te Ibra, edhe nëntori shkon te Lulja. Jo, Gjemal, a ka mundësi Nuk ka veç bre pak? mundësi, nuk ka mundësi, çka që me pas mundësi, ju keni pas 100 mundësi, keni skropit krejt. Po ngom dhe deri në fund Gjemal, ngom deri në fund. S'kom bre qa me të ngu unë ty te në fund, ku ngu qatë ku ngu, e keni kry ato të nguna, e di që pja buna? Pja buna kështu, unë e foli çka du ju me bo, edhe u kry. O Gjemal, veç pak, a ja bojna kështu, e të thirrun e Lulën ti bojna do prova një herë, se kena pas një ritual një herë në fillim, a din fol shumë pak kur shkojshëm në ambasadë. Ibrahim, çka tu ti, unë ty me të qitë pej grupit krejt, a? Ja, po qes pej grupit. Ja, ma, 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 Gjemal, Gjemal, mos më qet pej grupit, pak që ki shpirt mos më qet. Ma, Vallaj Gjemal, ja. Gjemal pak që ki shpirt qete. As një zobre heq pa marrë, kry, tak. Qërën. Nora hente nëntori paren, Ibra hente Liria që të i ka këpucat me lëq, që kaq ky është procesi i tonë që keni me bo, faleminderit shumë, ditën e mirë, dhe i fshi qafën. Ma mere mas nem. Oj, Liria u lafsh në gjak. Që? Mos, Liria, mos vazhdo se që tu e kom një libër trosh, 1001 mallkime popullore nga Drenica, kur sa noli? Ec atje. Mirë dita, më falë, a ku më thirrë në zyrën ku du të më apliku për vizan? U Basri! Më falë, unë jam Istrefi, a ku më thirrë në zyrën ku du të më apliku për viza? U, ka dalë o Basri, ka dalë, se pas ke marrë seriozisht këtë punë, ka dalë njerë, se pas ka marrë malli me të po, o Basri. Më falë, djali mirë, po sa po shoh ti koke praktikant. A ka mundësi me ma thirrë shefin qëtu se du me folë me to? Pa pret, bre Basri, mos u got njëherë të folëm, njëherë që të hajde, hec se kryet Shefin, me ma thirrë. Po, o, që s'do më më shku një ditë e karantinës normal, po pret, bre, ka dalë, bre, Oj, Brahim, oj, Brahim, aj gara ka bona. Mos baj gara, di se pas ke kuptu as, as thelbin, as konceptin. Në që sojmë ka të foli gjim, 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 që ka po të thëmë. I ki 30 minuta afat caktum, me shku mu rru, me vesh një këmish, një kravat dhe me dalë aplikantit si duhet. E jo si gilipter, si o shtapler kështu. Hec pa zotë. Jo be Basri, jo be Basri, hajde se i bojna dy tre raporte që aty hiq më pshorën të Allah ile, hajde se mirë është ajo kryet, mos ta nim. Qka? Qysh më dy tre raporte? Kjo ideja jeme, ti po do më madhe idenë tema? O ti, po s'baj gare, po qysh, a po s'ka Xhemali faj, bëj, s'ka Xhemali faj që thot ju lyp një stups, ka cilën i kajs mi rrej. Po si jam shefi ju, nëse kisha kallëzu juve, shko veshu shpejt, qyr një. Jo, jo, Basri, jo, se mirë më shto me pijama, hajde Allah ile, mos më shti më vetë. Jo, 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 qysh më mirë, qysh më mirë, shko më unë që jam vesh si aplikant, edhe kom mësu tekstin, edhe kom shku në këtë rrezik, në bankë kom zërë gjendje bankare. Qa ki më ti që, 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 që zveshësh, që të marr një kravat? Hej, taksirati, zotit. Që taksirat? Që taksirat? Që shka po të thëmë? Edhe 27 minuta të kanë metë. Jo, jo, lujës dhe që bojsh papa pe drejtarëve të ambasadës, apo nin? Ani të që ka dalë, ka dalë, që? Që jo jere? Përshëndetje. Të ta lule si je, a jeni mirë, ju vetë familjen? Mirë, nëntor, mirë jena, shumë mirë. A Gjibrahima po lodhet aj? Nëntor, është hera e fundit që ti mu ma përmen atë njeri. Pse jeni nda, a? Po, a? Shnosh, shnosh se si dihet ku ajri. Ngo moj të ta lule mos u bo marak se edhe për ty gjinet një mashkull. Pasha po po, mos tanin, që për shembull une, une kom lidhjen pa complicated, ama që diçka une këtu jo, mos tani nuk iki kërka. Hajde, nëntor, e gati? A çka është nxorë kuke, a? Unë po thom e kom complicated lidhjen, po ite edhe pak. Njeri, për trajnim, po të thom, a je gati? Po kupton? A çka? Për trajnim de, për detyrën që na dha Jamesi? Çka ke detyra edhe një kallzom. Detyra ke, ti mu bo kishe aplikant, po aplikon te une, a din që mos me harru zanatin. Po de po, ku mos me harru zanatin e ibra 50 kg njeri. Koncentro bre njeri për ambasadë jam tu fol, me ushtru une që nesër mas nesër kur dalim prej karantinës me ditë qysh me zhvillu punën. Ani qashtu more thuj, po shka je tu ma ptjell ibrën këtu po shopt. Ti e pshtjelle qat njeri. Jo ti e ptjelle ibrën, ti the mos mu bo si ibra mos me harru zanatin. Ti e more përzive atë njeri këtu? More ti ma ptjelle ibrën, ti the mos u bo si ibra, edhe e ngom, qysh me, ku, ku me darë ma mi mbledh dokumentat unë e qyfa krize u bo? Ku me gare? O nëntor, oj loq, kishe, kishe i ki dokumentet, kishe po aplikon për vizë, nëse don munësh me ndru edhe identitetin, a pe din është krejt kishe. Po kupton? Ah, ti po thua aktrim, si filma serial me shti me kesh, apo? Po, dhe që ashtu diçka që kur të them prej karantinës me kanë top form krejt. Ha? Nëntor? Ani de? Ani de u kry. Ngom, tash, tash e morra vesh se për një me të kallzu dhe Xhemalin kur se morr vesh ka fol. Interesant. Hajde, a je gati? Hm? Koncentro. Po gati jam. Hajde. Po gati jam ngom. A bo mi kështu? A bo ti si mësusja, unë më bo si një nxans, nuk i kom bo detyrat, e mu ti më rresh me shtak bellëve. Nuk bon oj loq kështu, nuk bon, merr vesh, nuk, nuk on rregull kjo kështu. Ani, ani ngom, a, a bo ti Kleopatra, unë e bona shërbëtori jot, o ti më bosh gazetë. Bëj çka? Gazetë. Seriozisht, ja ke nis me rrshit. Ku ku zot, me gjithë mund që bona me men Xhemalit, a kush hamami e dha këtë ide pa lidhje. Lere pash zotin. Po ti ta lule, ti ta lule veç pak prej se ti e din që unë nuk i kapi senet me të parën. Mu duhet kohë më mi spjegu senet, pa shopt. Ani hajt që po, po të besoj ti dhe peloj në ambasadë. Mirë, ki peloj në ambasadë që unë po vi mrena. Mirë dita. Nëntor leje, seriozisht në qite pi taktit, leje futje. Mirë dita. Leje dhe bu, leje. Mirë dita. O lej, o njera, a ti në kry informata. Mirë dita. O mirë dita bre. A është zyra për viza ashtu apo? Po, hajde urdhoni. Thash a është zyra për viza ashtu se po më duket ra rrjeti. Po edhe unë e thash hajde urdhoni se çtu ju thon njerëzve në ambasadë, o nëntor, je ka do më mluj. Po veç pak se po më thirr ablanora, rri në lidhje, pri veç pak. Zoti i madh. Hm. Pastravici. Ablanora, ku je rrush? Që, veç pak, që menoj që jem të tash me zavendësu o diçka gabim e ki pa shkart. Uh, më fal, a ka mundësi me i para se jam pak përgut? Hin mar hin, veç ta di ku je të tash me hin njerë. Ma apliku për vizë. A ja s'bon, s'bon se unë jam aty të apliku njerë veç do lejash me kqyr kur shoh. Mos i përzihen lulës pa mirë. Nëntor. A je tu e kuptu detyrën? Jo bre se krejt mu ka pshtjellë që tash pa shopt. Ka dal, çka po ndodh njëherë? Kishe, unë jam aplikante, po vi me apliku te ti, po po du me hi pa ren. Detyra jote është mos me m'lon me hi pa ren. Ti më thu, jo, s'ki me hi. Ah, po. Se po harroj. Qa? Um, Tong, unë jam Burbuqja, terminin për me apliku e kom nesër, mirë po nesër, kom me pas shumë punë, e thash të vi sot aplikoj, po pas ka shumë njerëz, më fal, a bën me hi pa ren, se jam shumë përgute edhe taksi po më pret jashtë. Çfarë taksi? Taksi Beki, te dera që to jashtë është të më prit. A ja, s'bon. Hajde të lutna, mos u bëj qështu. Po hin ma pse apo bëhet ma muta? Jo, nëntor, mos më le me hi. Po ti a the o të më prit taksi jashtë. Pavarësisht çka të thom unë, ti dush mos me m'lan me hi, je aty për me majt ren. Edhe parameno që i kam rena pleq, gra shtatzon. Nuk s'bën me hi unë. Se pas na di që o kësi filmi me gra trasha. Kishe, nëntor. Ani mirë, ngom, nuk bo sot me hi, hajde nesër kur e ki kohën, ditën e mirë. He, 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 më fal, më fal. Um, a je single? Po, single jom, single lady. Okej. A ka mundësi me dal unë edhe ti nesër në mramje mi pika një pije? Tash apo foli si Nora, si buqe? Si buqja nëntor, gjithë si buqja. Uh, ani buqe dalim, veç mos i kallzo Basrisë. Kush është ai? Frajeri jot. Nëntor, bre, je ka i përzin senet. Po po mbështellët be, hajt edhe njëherë. Hej, më fal, a muj me hi pa ren, të lutna se jam shumë përgut. Jo, s'bon. Um, hej, më fal, e, e qaj frizi ma akullore, a është kështu për aplikanta? Qaja? Po, për aplikanta. Okej, um, a, a bën me ta blej unë ty një prej meje, ki veç pse mu ka tek, freskau pak. Thanks, që pe marrë. Uh, Meri që to pare, uh, le me hiq aty f- shpejt e shpejt, fit, fit, fit. Këta nëse pyesin diçka, thuju, kjo punon këto. U kry. Edhe ju pleq, mos hani mut, a morre vesh apo ju thom, mos, mos hani mut, se kjo, të, të, të ta Nora, pe marrë në dull një vitadentit, që kërë ko, pe lo qëtu në karrik me ma lujt plakin, a di asi plaki që i lunk, që i kqyr këtë punë dhe huja. Kjo nuk është në rregull me lon aplikanta me i pa ren, a morre vesh, që tu jom këtë ju një apo folni. Shile more gojën more plak matuf, shile gojën zonjë mos tani, idiot, a morre vesh. Ja, nëntor, që këtë trajnim, do me thonë, tëngë ka, përfundoj, dështoj, qysh bre nëntor, për një akullore e theve rregulloren e punës, ej. Po qysh çfarë akullore, be mos bën hajgare, oj të tanora, mos bën hajgare. Pavarësisht bre nëntor. Tani edhe kjo buqa që farë femne, a njeri veç lopë mu konë, a ky plak i harron, ky ec? A, a e din çka, hej, ushtra edhe pak ti, meno çfarë pozicioni ki në punë, unë të thirri edhe një herë ma vonë, okej? Hajt. Çfarë lopë? Të niva! Buqa tha. Tu më buqe! Allo, Liri. Mos më thuj që edhe ti e ke marrë seriozisht këtë punë. Kush? Haj me fol ka del shpirti, ma ide pa lidhje, kush dhon s'ka e. Ha. E shyqyr zotit që dikush ma në fund dikush se pas ka marrë seriozisht këtë punë. Ngo, i bro, shka ti bëni një raport, një për veti, një për mue, kishe i arti të unë në ambasad, e kungra ti ke pas me lëq, unë të kom shti mu daf, e ti kom dhonë një farë kësi klëmpe atë gjinekologjis, e je hi mrena në ambasad, ke krye pun, kur je dalqa me pae, kunra të lanë e xixëllim pas më kom pej dëgëje. Edhe në shkruje ti aty për veti, edhe për mue pa të unë e qeteks, se unë e qashtu Ani, në mirë, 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 mirë. E, këse, me të vetun e ty diçka, Liri. He, E, a kishe mujt ti Liri me ma kry mu një, një, një punë, a kishe mujt për shembull me, me fol me Lulën, se shpat jeti. Ha? Ja, ja, e ftoft bre i bra. Ti si që po të foli ti në gjë ma mirë se une. Eh, Që? Ja, ja, Liri, ja, nuk është e thartë, ja, po të duket ty që ashtu, hajtë se se ki pati me sytë mi, po e o, me lësht e Liri. Nuk është e thartë, po ty duket edhe tash që kjo karantine ka mënu, vallajnë, a din e tash pja, pja ngacmon emocionet, a mund është me fol ajo? Nëse të pash e thartë nuk ka veç e ftoft bre i bra. E qet bre një bllokadë një farë gardhi me demek dejt që të mun. A ne jo. Ja, ato po, valla, jo, jo gardh po, po muri ta qet. Qeta de? E, Liri, do me thonë ti s'mun bën diçka, a? O, po bre Ibro, më mbëj po valloj dhe po, po do të me, me fol ka del shpirti, jom lodh tu bo sene for free. Jo. E, çka po don Liri, fol, veç çka po don? O, do kësi supa bre, kësi bonafite, që këqyre janë harxhit krejt zërë të nejt mrena, po shkojnë. Po kry, unë t'i blej ato heq mos ki gajle ti veç Fol me to, mos tani të kryme e ki atë punë. O, o kry, mos më si me fol keq për gjenë, se me mësit nue, e qoj, gotta go! Hajde, hajde edhe ju kalofshi mirë, hajde. Përshëndetje Majmuni Dibrës, mirë se vini në tema, si mund t'ju ndihmoj? Qyre ti mentor, sillu pak ma mirë se kjo abedim për shka kena bo këtë thirrje edhe sillu si në tema që është sillen ata me myshterit shumë seriozisht. Kështu që merre edhe ti pak punën ma seriozisht. Vazhdo. E, mirë. E, mirë dita, më fal, a ka mundësi me pa katalogun e produkteve që ka ofron firma juaj? Po, vetëm pak, po ja ku është, ja ku është. Mm, shife, shife, sa bukur po duka. A ka mundësi pak më afër se nuk po shoh mirë? Qifsha qorrin. Qysh po thom ti nëntor s'kom afër se të kisha shky vegësh. Po s'ka lidhje. Shkojmë tutje. Po ta shoh fytyrën nuk po m'hidhet dhe po m'hidhet me të pështy bebe, rob ty. Au, tha bre, u bona kështë sëniva dhe që to, vazhdo tutje. Pse s'po shkosh me pritit të kerrët me pru në orë me bo pazar? Se zakonisht unë dal me ble, në ora më pret në kerr, kur dal ja blej një ekler. Qysh u lidh, në ora në kerr ja blej një ekler. E, ndëgjom, a ka mundësi ma qit faqen tjetër të katalogut? Po ja. Për çfarë jeni të interesuar? Po, ne jemi të interesuar për me ble një kazan kështu që futet në mur, me gypa të veta, dy tusha, edhe një bateri horizontal. Jo vertikal, po horizontal, normal me gypa të veta, me ventila të veta, me, me gjitha që vjen komplet. Ndetje, a dush me çu? E, nëntor, mos ha mund se i kallzoj Jamesit, e masi Prishtinës ja bojsh papa pestuarek. U kry, diçka tjetër a doni? Diçka tjetër, tiplat për nafijen, a ki tiplat nafijes? A pe shoh që ti vetë pe lypish? A pe shoh që po lyp me, me, me t'i pucit shpull familjarët? Magar. A pe shoh, a ti çka më tha ma herët? Magari, magar. Hajde vazhdo aty. Ë, pagesën e boni kesh apo me kartel? Jo, pagesën e bëj me kartel të firmës. Super. Mhm. Faleminderit, ditën e mirë. Ti të mirë. Ani, ki me më thirr, ki me thonë a ka ma mirë. Hec mar boje pi këtu, ishalla bosh ndeshje m'dulet prap tot kerri. Ishalla në rap shton e ty nuk gjinën copat. Ec mar baj pa kositën. Mare lopet dhërdës. Më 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 vrem që pa deg. Mara thiri mushtishtit. Hut pa pa qerë. Lek për isa madragjës. Boll top. Ec hu. Top. He. E jo magar, a ki fol me Gijen, a ki fol me Nafijen, a jo. Hajde kësulkuqe. Që me jeme, më fëndime, ha, ho, hi, ho, liri kësulkuqe. Pa, ho, në herë, oj, lu. Hajde, qa ki, se s'kom vakt. Aj ti be veç thira më të vetë qysh je, qysh je? Shumë keq jam, shumë keq jam, katastrofë. Moj? Po, Ibra mu ka idhnu e s'po m'pajtohet, s'po di qysh m'ja bo hiq. Aj ti be me fol ka del shpirti për qata thira. A për qëta më ke thira? Nga më qa po të tham ti dhi e kuqe. Kur, mo, për Ibrën ti nuk mori, guxon ka më dal, thirru. mori, mos i qet syt. Po mos u bo e poshtër, me në mori pak për hall gjyna djali. Gjyna? Allah ile sa pare i ke Qysh pa marrë? thu? M'nive shumë mirë, thash, sa pare i ke marrë? Qysh pa thu? Shumë mirë je kam një liri. Sa pare ti ka dhënë Ibra si shpërblim se ti hapin nuk e qet pa ja shti Që gjapin kjo liria keqe? Kurja, veç që kam qef me po gjinën që shtë të lumtën bashk. A, qa je ti, qa je. Hajt si dosti dostit, a pare cash, a naj shpërblim. Kallzom. Oj ti lule si dosti dostit, a? Supa bonafide. O të bofshin mirë, bofshin mirë supat vendore. Edhe ngom, mos gabo mu tërpjoftë që ja ki marak se po t'djegët gua e s'mun bon llafe tani. O, kadal më bas ma mshil mëri, më mëri si dojnë na supat për gjysht knoqëm. Knoqëm? Faleminderit shumë. Ndofshin mirë, tung. O, zot, mirë se në hallshme, thote mo në kryet për pjetë, a? Ha. Nga, tha po menona, nuk është që s'po du veç vetëm kaloj idhnimi. Po kur tha si i heket? Edhe pak. Po dhe so? E bune qatë parasi. Ua, kryva unë ato. E nga, ajo tha 4 dit, e t'ju gjuva moj lule, gjyna pe djallit e ke lon djallin, të të prit e ke pështet për muri, s'po ka djalli qa ban, mami se gjinja ta fshina, i thuj sheqer që lokalet po punoj se qka Ibra holve. Qashtu i thash o Ibra. Bëll mirë i pas ke thonë vallaj Liri. Po dhe që ata ta në zhdrypin dhe det. Ane, ane, s'ka gale, se dy det rrinë shpe unë qëtu, heq mos ki gale, se kom gale rri qëtu, lexoj naj sen, bëj naj sen. Hajt Liri. E, hajt, veç tash të kallëzoj. Përshëndetje, unë jam Keci Bardhosh, po du me apliku për vizë. Mundor, ma bre zemra jam, mos janë s'më mqit pej takte që ka qerët. Mo, mo, hajde Mirë, kiqe. Përshëndetje, unë jam Buqja, po du me apliku për vizë. Po pse bash femën, o nëntor? Pse bash femën? Hm? Po ti ja tha çfarë dush roli? Po thash bre, nëntor çfarë dush roli, po pse femën e buqe, femën, di qysh Po ka. që lule, unë e bona femën se dhe me dy femna foli ma intimisht, a din, kuptohen ma shumë me njëra tjetrën. Po zemra jam unë në ambasad nuk foli sene intime me aplikant, merr vesh. A- He, po, a- ngam, pe thirri unë Xhemalin edhe pi thom definitivisht që kjo ide s'po funksionon. Seriozisht, s'po moj mo. Okej? Ani, a di çka, prit që... Mirë ki. Që pe boj një mashkull? Ë, përshëndetje, unë jam Pirro Çoko. Nëntor mos mi bo bre nervat, ma bre nalo. Po kallzoma një çfarë roli po dush ne, krejt i boj, krejt i kom kështu. O nëntor, unë e veç po du një aplikant normal që e din ku ka me udhtu. Qika që po du? Shumë e thjesht. A, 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 a ta boj sa boletinin? A e din ku po do me udhtu? A e din arsyen ku po do me udhtu? Jo bre figura historike, jo bre A një njeri... kom, a ta boj Avni Rustemin? Për shembull, vjen ai në ambasadë, thu mirë dita, mirë dita, unë jam Avni Rustemi, dua të shkoj në Paris. Arsyeja e vizitës zoti Avni Rustemi ti thu. Arsyeja e vizitës ai thotë është do me taku Luvrin edhe një shok timin atje. Ha, çfarë më thu? Një ambasad budall. Ja. Po, të të lule ka dalë se unë Avni Rustemin ta bona, e, e, Isa Boletinin ta bona, Pirro Çokon ta bona. Që ta unë i kum pa, që ki qeni s'ka nevojë për vizë. Po dhe po, s'ki faj valla ti. Kom faj une që qona bona me mend kush e dha këtë hamëm ideje. Le krejt futja. Le krejt. Po të ta lule pa shop, ta i thu me Xhemalit, m- a e shkruaj aty raportin e mirë se Xhemalit të na myt shpullat ajo. Mos tanin se ku janë fjalët më të mira, kom i thurë edhe kom i folë. Keci Bardhosh po thot faleminderit. Thuj kecit bardhosh. Kur gjë mos i thuj le futja. U, motre. Hajde urdhno. Një detajn e lodh. Çka janë ato fara? Pejmon, pejmon, fara pejmon. Hiqi, hiqi, hiqi ato. Hiqi. Që vesh na që të grush, se më zonin zgabim. Vazhdo ti, vazhdo. Jo, jo, s'pe han, jo, s'pe han qatë grusht, hiq, jo, hiqi, hiqi se mu më shtinë më shku mu vesh aty, hajde, hec. Hajde. Mirë, faleminderit për seriozitetin që e pilo. Urdhno. Për ku po aplikoni? Për ambasad. Që që, viza për ku po duhet? A, vizë, vizë për Gjermani, se e kom një daj. Na, në vërtet e kena nip, po daj e thim se qysh na ka mejt nipin. Ai ka kontribu e, 20 vjet në Gjermani, ka punu me një fabrik kështu me hierarki, o kon i dyti mas shefit, se shefi e ka dashur shumë. Edhe tash, interesantja e kësaj krejt punë e kësaj fabrikës, ose ata kanë kanë prodhu pendla, kësi pupla, si të rosokit, pak, pak, rosokit që ka të pupla, pe fijeve të atyne kanë bo parashuta interesant, shihe ti, që kanë bo ata. Po mos ta teproj ma shumë, Ta qaj nipi, qaj doja jon, o smu, është tu dhon dergje. I thash shkoj në Gjermani, mos po përfitoj naj, a di kështu që thojnë naj trashëgim. Më vesh. Mirë, mirë, ku e ki ftesën zyrtare, ku? E që ftesa, që e urdhon, ftesa që kjo. Jo, ky koka garancion i gjirafës, ky s'koka ftesë. E, po bre di që është e gjirafës, po kishe, kjo kishe po bojmë, a di kishe. Ja, ja, nuk ka kishe, nuk ka kishe hiç, se kur të thojsha unë ty, hajde kishe të bojnë, thojshe, jo, shko veshu aty. Hajde tash, hajde. Ibrahim, Ibrahim, mos po baj gare, tash kjo i bjen se unë me shku në komunë, mi thonë, më falni, mirëdita, a ka mundësi me ndru emnin me bo Istref. A mos baj gare, hajde mos, mos. Mirë, ku e ki gjendjen e bankës? Ku? E, gjendjen e bankës, veç pak, faleminderit, gjendja e bankës, qe urdhno. Qe kjo është gjendja e bankës? Afroma, afroma veç pak, hajde. Qe urdhno. Po. Kjo s'koka gjendja e bankës. Kjo koka në emën... Po de, tash atë shkoj unë edhe në bankë, atë shkoj edhe në bankë, t'i thom aty në a ka mundësi me ma dhonë gjendjen bankare filan fistekit. Pse? Se me do shok jem tu bo, me do koleg, tu bo serial, skeç, mos baj gare. E, kadal, kadal, qysh tash krejt, krejt qëto dokumentacione në emën të Basrisë i ki a? Po, krejt i kom, po, në emën të Basrisë, po, krejt. Ja, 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 o, ta dhjefsha, o, ta dhjefsha idenë ty, o, Basri. Ta dhjefsha idenë që ma. Veç pak, po Ibrahim, mos u bo nervoz, ta shkoj, shkoj mana, i marr ato dokumentet e Basrisë, e më përpu dokumentet ma mirë. Prit aty, që po shkoj? O, o, me Xhemajl, e me ty, e me idea, e me krejt që keni jau dhjefsha, apo nini që Po, ti, po, mos u bo naiv, mos... Hiq. Ka dalë ti, Ibrahim. Hiq, hiq, hiq. Kjo, kjo veç një raport Jamesit m'ja çu. Ja, s'ko hiq. More hiq as raport as kurgjo hiq s'ki me apliku, qa po do? Aha, tash e mora vesh, Ibrahim, a je pak nervoz apo më doket? Jam pak. Uf, a bre lulja, a? Pa ve lulja. Ha, bre maj bre burrë, maj bre burrë, e di. Be, besom që jam likur tonën, a, jam likur tonën, veç e paramenojsha vetën një ditë me konën në Suharekë, me nëntorin, me Taipin, me Pelën. A nora këtu? Po kisha lujt menç, pa, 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 çka kisha bo, a? Edhe a di çka po boj? Pe thirri Xhemalin, pe thom Xhemal, dhin tokët i ti. Dhin tokët, lekët. Ja, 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 më zit, më zit, ja. Qysh s'po thom, be, po po thom, po thom. Edhe unë me mend kryt çona në kohë pandemisë, kishe po jap ide. Po rrim ashtu para Kijeve. Po ja be se ideja e mirë, o Basri, po na jena pak keq. S'jena de mirë, s'jena mirë, pe di. Po hajde, mos u mërzit edhe ti, mos u mërzit se shpejt po kaloj ke kjo punë, shpejt, besom. Ani me a, kur be? Besom që tash një van leje me thanë, kurgjo, kurgjo, dej për vit t'ri, hajde, hajde, java pare janarit edhe. Ikum s'kijave, dalim, marim frymë. A, a, na ke knaq me këtë Hajt, informatë. hajt unë, hajt. Po dhe e, e kum dit, pa që male ke dit, qërë mëre me konë po punon, po e imbecila. Po qysh be s'ke në gjendje një detyrë thjesht me çu deri në fund, një raport thjesht me ma shkru aty po më keni çu shkarravina. Ku? Aj ty be mu e Ibrës bëll mirë na ka shkue. Të bëll mirë, a? Qysh be mirë? Pa çfarë mirë bre, po qa po dogna unë trollana, bebe po sa lindura, nge, nge, kocica, kocica, në trolla nuk jam unë i di këto sene. O që qa pjo thëm, si të kryet që kjo pandemia, Pa hap konkurs për qëto pozitat ku jeni ju, kurrë bre nuk e lo. Ua kam me shti kejt njerëz me apliku, kam me përhap reklamën me të madhe. Edhe pa i pranu që ata tjerët kurrë nuk e lo. Se ju edhe juve e lo me apliku se në mirë i mirë. Po ju s'keni mu pranue. Ata kanë me apliku veç më qillofshin kësi njerëz me brekë me kashtë edhe me ngjyra në fytyrë se kurrë nuk e lo. A di çka? A di çka? Po t'ja ndrroj drejtimin biznesit krejt po të mirrna me kompjutera. Ja be po nuk mirrna unë me fuqi punëtore sikur jo. Ja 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 pas pshurrin të heq. A ju imbecila, dekshi pi paditunisë. Vizat u liberalizu në hamamin tem. As dritë në fund tunelit nuk shihet. Të paktën unë nuk e kom pa se mu po m'vjen që tash kohëve të fundit me udhëtu natën, e me këta që udhëtojnë ditën hala s'jom pa, po bash kur t'i shoh kum i vet. Ja, sot kena shefa në krye të institucioneve, si Xhemsi, Kurrë viza s'kan me na u hek. E me rëndësi Xhemali nuk e ndroi veprimtarinë. E la ambasadën ambasadë. Qata të njëjtit metëm, kanë se qiti pej pune. Pa i konkurs veç për neve ish kon. S'baj gajle. Rrogën me kompenzim, e po vjen dikush me të apliku këtu? Hajde de. Ai bile mu nëherë pagun veç me vitra. Masi mu pat pajtu Lulja kuj pjanin për tjerat. Veç edhe unë s'shojsha pe alla, qaty para ballkoni rrisha. Oj, s'pe di, po jo jo, nashta që s'paguhem në rregull e shohim hajrin. Ai njeri qështu kursen ma shumë. Ama veç ku t'i merr i merr duqë masnej na, o. Boll që Suharekës jam. Ashtu më ndodh. Qysh? Qysh, qysh? Norën po thom, që të kom taku. Që të e pata pa Lulën për herë të parë. Që. Qëtu për herë të parë jam puth. Mhm. Qëtu mu më kanë dalë kimet e para. Se një me unë 16 vjetë i kom pas kur kom nisë me punu për Xhemalin. Po këtë dasmën këtu pe bojna. Këtu. Nuk është veni i keq, i mirë është. E, që koha mirë e mojna jashtë, që jo e mojna qëtu në korridor dikun. Besoj ka vend boll, se edhe nuk thirrin shumë njerëz. Hiqu more ibrës qa fola i palidhje qa ko vakt me fol poshtë e përpjetë. Edhe, ngom, mos i ruj qëto. Qëto informata çka ti thot Ibra fshi. Fshi se po të rrjedhin ai ka e tani bëhet e madhe. Seriozisht e tham. Fshi. E qështu ti Afërdita? Një me qatë 5 meta pa ta kallzu e hajt. Po, për para kom po edhe me një dorë. A din po tash mo... Provu edhe sa qëtu. O, pujt, pujt se muj me ta bo edhe yllin. E bo yllin trekëndsh. Boll bre se tan ditën je ka bon sallta e ylla alla hile. A ki diçka tjetër? Kishe pak me bo ma interesant për a din Unë s'pe di edhe shto që po t'i kallzojmë, apo t'hin më hiç në punë ty, a jo, a pi shfrytëzon e ka, a pi kanalizon, a veç kështu. Të gjitha po regjistrohen. Për patja patja pa u qi ato nona tyben te kam lon. Ty ty Xhemalja ti je a? A ti e vesh si femën, a?